Një sen s'ka mujtë me ra në fije, kurrë. Qysh bre këtynve robve të mi s'ju shkon menja që dikush bëhet marak për ata. Qetëso, se mas pari ti duhet me bo mend që ajo është fëmi. Po pikrisht, pse o fëmi, mendoj me mlonë, o shok. Po ça po ta merr menja ty, ti, ti shkon ajo e madhe, kish më luftu barabart me ta. Kusho, nuk ban me ja leju vetit me të qorru sytë. Unë pe kusho, unë njëherë u qerrova, veç kom ja pru punën Milotit që kom i qerru sytë e vet. Ku e ka marrë ushin? E, shh, se ta msheli gojën. Po, Fadil, a më doku ta e po shasron, ha? Valla, valla, mu, mu dok, po, s'e pash bash mirë. Këgjë mirë po dishe me folti. A mos ti e din ti që unë këta që folin shumë, nuk i kam fort në hoj. A po im qëtu, a po shkojmë në ekon tjetër? Jo, po Fadil, po kafe këtu, kafe atje, njësoj. Qyre mu unë është ta nuk um njeh. Ama besoj djalin tem e njeh shumë mirë. Kush është djali yt? Leo. Mos u ka ma mirë me nejt, veç në banesë, ti mos me dalë njeri jashtë. S'ki ça më lutesh hiç. A po sheh në çfarë gjendje më ke pru? Pse, unë e kum bo punën e fisit, a? E, more Sadik, s'po du me ja lënë fojin kërkuj. Po i pata bo do gabime, që edhe sot po i paguj. Po, s'ki nevoj me fol ma shumë ti, Fadil. Mos u ngushto. Amani të koftë. Se bani e të shkoj ftyra njëherë, nuk ka pare në dynja që ta kthen më. Thashë o Sadik, s'bon me ardh këtu, po ti s'më ngove. Hej, ti a je tranua që ki? Pse more s'bon me ardhë këtu? E kështu, qysh janë njoft fisi me Leon? Qëtu i në pak fillit, po masi të kam shok po tregoj. Une e di që Leo ka punu me atë farë fisin se fisi i ri, edhe pej Leo se kish keni farë përkrahje. Po, Hasan, a bon me, a bon me ditë çfarë halli ki ti me Fadilin? E pse Sadik me të kallzu ty, ha? Për çka me t'i kallzu ty unë luktë e mi? Unë muj me të nxerr prej situate edhe na dyja mujna me kanë shoqe shumë të mira. Veç për këtë sen ty duhet një kusht. Çfarë kushti? Që mos me provu ti asnjëherë ma m'u kthy me Leon. Fis, merri paret se nuk kam kohë me hup me ty. A veç qito jena? Qika është si go morën? Po, a din kur mi ke marrë ti? A pe sheh se inflacioni u rrit, çmimet kanë hyp. Qa pat me të vjedh ty, ajo burri jem? Qysh be ça pat me të vjedh? Një ditë ma herët, ty t'i ka marrë 20 euro. Edhe mu 20, qe, qështu. Bile, para se me ardh te lexova ashtu një që e kishin qitë portalet, e kishin arrestu edhe qatë pisin që e ka kidnapu. Ua, po kush ish ai? Çka u bo, more vlla, kështu?